Do të ndalemi tani në zhvillimet sportive, për diskutuar do të kemi në studio kolegun Andi Kapxhiu, sot luan Shqipëria, kombëtarja shqiptare, ndaj Islandës. Përshëndetje Andi dhe faleminderit. Mirëseri Andi. Mirëdita, mirëseri gjeni rtil, mirëseri gjemi gjenë. Atëherë, Andi, përballë me Islandën, sa shpresa kemi që si ekip kombëtar të marrim një rezultat pozitiv në këtë sfidë? Jo, në fakt, Migena, të paktën në ndeshjen e fundit të Ligës Kombeve, siç është kjo emër mirë sotme, sepse ne jemi në një grup me Izraelin dhe Islandën edhe Rusinë, si u përjashtua pas agresionit në Ukrainë. Shanset ishin të mëdha që ne ta mbyllim në vend park. Të mundësi e humbëm ndeshjen ndaj Izraelit dhe tashmë ndeshja e mbrëmjes sotme mund të na shërbejë vetëm për të mos e përfunduar të fundit në grupin B2. Ligën B, sepse Liga e Kombeve është një format ku skuadrat e sipas renditjes në FIFA dhe rezultateve janë ndarë në ligat A, B, C dhe D. Morali i skuadrës nuk është i mirë, patjetër momentin që ka ndeshje brenda 3 ditësh, këtë e deklaroi edhe trajneri Edi Rije gjithëzisht, do të ketë ndryshime në formacion. Disa prej tyre janë edhe për shkak gjendjes futbollistëve, sepse kanë luajtur përpara 3 ditësh, por edhe për shkak gabimeve që ata kanë bërë. Numri i tifozëve nuk pritet të jetë i shumtë, sepse ne jemi mësuar që kur kombëtarja është mirë, atëherë jo, kur gjithë tifozët dhe në çdo moment që kur kombëtarja është mirë, atëherë e mbështesin dhe mbushin stadionin plot. Momentin që sot kombëtarja ka nevojë për tifozët, nuk besoj që të kemi atë Albanian të imbushur. Ka disa ndryshime në formacion, mund t'jene edhe 5 ndryshime. E theksova edhe për shkak lodhjes, por edhe për shkak gabime, për shumë në stol mund të jetë pak, ma të shka provuar trenirë ditë në djeshme, mund të ullit në stol lirëse i tysa, që mba të shqit në kapitinit, por ga boj, bërin nga bim dërën, fakt e pranoj dhe vetë të goli parë në ndeshën e Izraelit, mund të jetë në stol edhe Armando Broja, mund të luaj Myrtë Ozuni nga minute parë. Kristian Aslani, që është futbolist i Interit sërish, mund të anis nga stoli edhe dy ndryshime tjera. Kjo është një ndeshje për moral. Për moral, ne në nëntor që luhet edhe botërori kemi disa ndeshje miqësore, edhe ndaj Italisë do të luajmë një miqësore, sepse shansin Ligën e Kombeve humbëm, që ishte një mundësi shumë e mirë për të kualifikuar në kampionatin e ardhshëm europian, për moral dhe për dinjitet. Dhe shpresojmë që momentin kur kemi pasur vështirësi me mbështetjen e atyre tifozëve që do të jenë të arrijmë një fitore që të paktën të rendihemi të dytët, jo në vend të fundit dhe të na shërbejë deri diku për të ardhmen. Do ketë një autokritik, beson Andi, duke u nisur nga deklaratat e Hysajt, i cili mori përgjegjësinë si kapiten, madje kritikoi edhe shokët, madje ishin deklarat kurajoze një kapiteni i cili edhe duhet ta bënd. Jo, patjetër. Unë besoj që do të ketë autokritik nërtil, luhet edhe për dinjitetin, në një farë mënyrë sepse në një grup me Izraelin dhe me Islandën, që ishin janë rival për të vlerësuar, kjo nuk diskutohet, po ishin rival që ne mund t'i kalonim, të paktën mos të mbyllim në vend të fundit. Kështu që gjithë ata futbollistë do të jenë cikalleshi, po ashtu që di dolin konferencë, që besoj sot mund të jetë edhe me shiritin e kapitenit si lojtar me futbollistë, këtë deklaroi që kërkojmë mbështetjen tuaj, kërkojmë që të jemi të gjithë bashk, staf drejtues, po që tek nuk e di krerët e federatës me tifozë dhe me gjithë hallkat, që sot arrihet një fitore më shumë morali dhe dinjiteti, sepse ne në një farë mënyrë shansin e humbëm në Ligën e Kombeve. Është qartë. Pozicionin e Rejas si trajneri kombëtar, si e shikon dhe çfarë thotë ai për të ardhmen e ekipit, Andi? Përpara se të them diçka, tani jemi njërë vetë çfarë ka thënë Reja. Nuk e ka pasur mendjen shumë se ka ardhmje, po ka thënë diçka të bukur. Ndjeki materialin e përgatitur nga Andi. Ma questo non è un pensiero che ho, io penso solo all'Islanda per adesso, non penso al futuro. Io penso domani a questa partita qua. Dopo l'Islanda c'è tempo, insomma, per poter pensare. Quello che conta è adesso questa partita qua. Poi in futuro vedrà solo il Signore, il Padre Eterno, può capire quello che può succedere. Sigurisht, unë në këto momente mendoj vetëm për Islandën, mendoj vetëm për ndeshjen e nesërme dhe për asgjë tjetër, pastaj në të ardhmen nuk i dihet kur janë. Zoti e di se çfarë do të ndodhi në të ardhmen. Si e komenton Andi? Në fakt, Zoti e di çfarë do të ndodhi në të ardhmen. Përveç kësaj, çfarë deklaroi tekniku gjatë ditës djeshme, kontrata i përfundon në nëntor. Dhe Liga e Kombeve, që është kompeticion zyrtar, në një farë mënyrë po e themi deri diku shansi i fundit, sepse është një mundësi shumë e mirë për skuadra të vogla si Shqipëria që të kenë një bonus të mirë për të kualifikuar në Europianin e ardhshëm, sepse nëpërmjet fushatave kualifikuese që ne do t'i luajmë, është pak e vështirë se mund të kemi një grup skuadra edhe më të mëdha. Kontrata e përfundon në nëntor. Ka kritika të shumta. Ju dëgjoni biseduar dhe me ish futbollist me personalitete, me rakun, si përgjigjet skuadra. Më kujtoi që nuk Më kujtoj kohën kur në Rumani unë poshtëm 7-1, nuk besoj që nuk u përgjigj skuadra Baricit, Panucit su përgjigj, duket se
Jo, në karë fundi rejës. Ajo me Barit që nërti ljë dini shumë ndoshta ishte diçka tjetër këtu, reja nuk është kritikuar vetëm për atë humbja. Ati doli dhe Barit dhe tha që nuk më përgjigjen futbolistët. Dhe më thënë, alu doja po dyshoj për diçka tjetër. Nuk mund vëmdorën zjarët edhe tek ndeshe Izraelit, por në përgjësi për skemin që ka përdorë reja për punën, nuk vjetë fare në diskutim eksperiencët i treneri Lazios i Adelantës në kamerën e Lanë për shumë vite. Qështë e rezultatet? Bilansin e ka, po shikoj edhe në mëngjes, e ka gati të barabart, por ne na duhet që të shkojmë në kampionatin evropian. Në kuptimin na duhet që të shkojmë, që është një objektiv kryesor. Në ligën e kombeve humbim mundësi dhe ndoshta shihet me frikë që mund të humbim edhe mundësinë e fushatës kualifikuese. Flitet që mund të mos i rinovojnë kontratën, dhe pastaj kjo ndodh në fundën nëntorit kur ne kemi luajtur ndeshjet miqësore, apo mund ndodhi që pas fitës së sotme që trajneri i ri të gjendet gjatë këtij muaji dhe të shoh ekipin edhe në ato ndeshje miqësore, kjo mbetet për tu parë, por bilancin e ka 13 fitore, 7 barazime dhe 13 humbje dhe golet e shënuar me të pësuar janë aty. Mund të ndodhë që kontrata dhe të mos e rinovohet. Isi Andi, po nga eksperienca juaj, keni ndjekur gjithë ndeshjet e ekipit kombëtar, trajnerët, lojtarët, ky është një brez i cili pritet vërtetës, është një brez i talentuar, janë lojtarë që luajnë në nivele të larta, Aslani tek Interi, kemi Broja tek Chelsea, Broja tek Lazio dhe në Real Madrid. Mosi i jashtëzakonshëm. Pra diçka nuk funksionon në këtë kontare. Nëse në këtë aspekt një gjë të parë që mund të themi është ajo që Altin Rakli e tha ditë tek ju. Unë i referojmë atij brezit Altin Raklit që edhe vetë e kemi ndjekur futbollin, e kemi ndjekur na pranë dhe më shumë edhe e kemi kuptuar. Dhe brezi Altin Raklit, i Rudi Vatës, i Alban Bushit, i Altin Lales, kanë qenë ertil që vërtet luanin në ekipe modeste në krasim e Brojën sot. Por, ndeshjet e ekipit kombëtar kanë linin shpirtin në fush, ishin shumë të lidhur me fanelën dhe shumë aspekte tjera. Jo se këta futbolist nuk e duan Shqiprin, ndoshta mund t'jenë diçka më pak lidur me fanelën dhe se këta. Por shumë, Broja, Aslani, Broja i lindur në Angli, që i vogël, më kupton, Aslani ndoshta një taj gjë, lidhe emocionale, ndoshta, ne na duhet, ekipeve të vogële i duhet shumë që t'luftojnë për fanelën, t'luftojnë me shpirt, këj mund t'jetë një element, mund të ketë edhe të tjerë, sepse cilësia lojtarve, grupi lojtarve, absolutisht që është shumë mirë. Dhe ne, që me Debjazin, e jo më mirë, jenë kalon në një tjetër nivel, krasur me Barić apo me Kuzhe, ku ne ndishtim edhe së bashku kombëtare, dhe ishte tjetër gjë. Në ato ndeshjet, mungon të përshka kartonësh apo dëmtimi dy futbolist në rëtil, ne ishim baruar. Tashmë ne kemi shumë futbolist, por ja këto problematikat e tjera.